Ja, kur i kthehemi në studio, jemi në transmetimin ton këtu në valët e Radio Travel dhe në Weekend Lovers për të folur sot për një ekspozit, do të thoja, por nuk është vetëm ekspozit në fakt, është një festival në tërësi. Art Explora, përqendruar në një anije e arshuajtur muze e ankoruar në portin e Durrësit prej pak ditësh, por që nis në 10 prill, do të zgjas deri në datën 21 prill, do të ketë ekspozita, do të ketë shfaqje interesante të projektuara virtuale, do të ketë pjesëza nga Luvri, do të ketë artistë ndërkombëtar, por edhe shqiptar që do të marrin pjesë në këtë festival. Por, më shumë detaje do t'i ndajmë në këtë intervistë sot me Konstantin Feshti, që është përfaqësues për media ti Art Explora, me që është dhe kolegë yni, do të flasim me Nini. Ju falenderoj shumë për ftesën, edhe shumë i lumtur që e nisim ditën bashkë. Absolutisht edhe për ne. Faleminderit për kohën që keni dedikuar këtij projekti që, me thënë të drejtën, mua personalisht dhe po të mos isha pjesë e stafit organizativ, do të thoja prapë do më tërhiqte shumë. Po, në fakt më ka bërë shumë përshtypje për gjithë itinerarin që ndjek kjo anije muze, e cila ka prekur Spanjën, ka prekur Maltën, Italinë dhe tani vjen në Durrës. Dua që të na flasësh, që të na tregosh më tepër se çfarë është Art Explora, vjen për herë të parë në Shqipëri dhe çfarë do të pres publiku. Atëherë, shumë njerëz në fakt e kanë këtë pyetje dhe me të drejtë. Art Explora në vetvete është fondacioni artistik francez i themeluar në vitin 2019. Ndërkohë që Art Explora Festival është projekti që ka nisur nga viti i kaluar, pra viti 2024, i cili mbaron, pra planifikimin e fundit të tij e ka në vitin 2027. Vjen për herë të parë tek ne dhe në Shqipëri në fakt nuk vjen vetëm me anijen muze, e cila është e para në botë, duhet të thënë kjo, por vjen me dy nisma. Pra vjen me festivalin, i cili është i stacionuar në Durrës, por vjen edhe me vilën 31 në Tiranë, pra vila i diktatorit Enver Hoxha. Nisma e vilës në fakt është dhe ajo, për mendimin tim, njëjtë interesante, sepse duhet të thënë që shumica e qyteteve kryesore në Europë, unë flas për Europën, por ka sigurisht edhe në botë, në vende të tjera, kanë rezidenca artistike. Pra kanë ato rezidenca në të cilat artistët shkojnë, jetojnë për një farë kohe, punojnë dhe më pas kremtojnë të gjithë punën e tyre me një ekspozitë të caktuar. Okej, tani Iksart, për ta bërë më konkrete. Tek Vila 31 do të jenë në mos gaboj nga data 9 deri në 13 prill. Është e hapur për publikun nga data 9, deri në datën 13 prill. Po, artistët do të qëndrojnë aty tek Vila 31, sa kohë do të qëndrojnë aty? Artistët në fakt kanë nisur qëndrimin e tyre, në mos gaboj pak mbas lançimit të projektit, ku vila është shndruar në një rezidencë artistike. Dhe gjatë gjithë kësaj periudhe ata kanë jetuar dhe kanë punuar në vilë. Dhe nga periudha 9 deri në 13 prill, ata, si të thuash, proklamojnë dhe nxjerrin në pa të gjithë rezultatet e punës që kanë bërë gjatë gjithë kësaj periudhe. Besoj pasi të mbyllin këto një mujorshin aty, ose më shumë, do të aksesohet sërish nga publiku. Po, me thënë, ideja është që do të aksesohet nga publiku dhe mendoj se mund të ketë artistë të tjerë të cilët vinë. Pra është diçka që ndodh me sesione të ndryshme. Dhe kjo është diçka shumë interesante. Ka shumë njerëz të cilët kanë thënë po pse pikërisht vilën, ndërkohë që ne kemi thënë po pse jo vilën. Pra ka shumë njerëz të cilët vilën e lidhin me një histori të caktuar, me historinë e saj në fund të ditës, por që në ditët e sotme e sjell në mënyrë moderne. Po për kundra, sa mirë që po e shfrytëzojmë. Pikërisht, domethënë pikërisht. Më mirë ta shfrytëzosh për art se sa të qëndrojë mbyllur. Dhe gjithë ideja është që ta sjellësh këtë lokacion kaq historik dhe që mbahet goxha pesh në një mënyrë shumë elegante, fine dhe sigurisht pa e sfumuar historinë që ajo mbar. Për mendimin tim është një zgjedhje jashtëzakonisht strategjike dhe intriguese dhe nga fondacioni, por edhe nga bashkëpunimi me qeverinë shqiptare gjitha me radhë. Tani artistët janë ndërkombëtar, sa artist
do të jenë si në Durrës ashtu edhe në Tiranë, nëse ke një numër për afërsisht, a do të ketë artist shqiptar, jam kurioze të di. Pikërisht, e bukura e të dyja nismave është ndërthurja e artistëve të huaj me artistët shqiptar. Madje një fakt interesant, të cilin unë nuk e dija para se të filloja të bashkëpunoja me Art Explore-ën, është që Ania ka programin e saj ekskluziv, pra është programi që lundron me Anien në të gjitha vendet, pjesë të agjendës, por ka dhe programi që është specifik për çdo vend. Pra në këtë rast është programi specifik për Durrësin, i kuruar nga kuratorja Arnisa Zeqo, që duhet thënë është një kuratore me emër, me famë, e cila në fushën e saj është ndër më të mirat. Dhe pikërisht programi kuruar përfshin një numër artistësh shqiptar me emër, sigurisht. Kemi Flaka Haliti, në cila ka një instalacion në portin e Durrësit, kemi po prap Bora Baboçin, që po prap është një artiste shumë e njohur, kemi Astrid Ismailin, i cili është një artist kosovar, njëjtë si Flaka, por mund themi Astrid Isa është një artist me origjinë kosovare, aq është dhe një artist i botës. Pra është duke korrur një sukses të frikshëm, mendoj unë, në Europë. Është një artist performativ shumë intrigues dhe shumë interesant. Pra ka një mix shumë të bukur të huajve me shqiptarët. Okay. Dhe vetë misioni i Art Explorers është pikërisht ky, pra kjo ndërthurja e kulturave, dhe është një mundësi, mendoj unë, perfekte dhe jo vetëm për të bërë një networking për artistët, po dhe ne vetë si audiencë marrim një nuancë. Ti ke merr pak nga Spanja, merr pak nga Italia, merr pak nga Franca. Kjo është gjë shumë e bukur. Sigurisht. Ska pse të mos ndodh. Tani, do të ndalemi pak tek Ania Muze në Durrës. Besoj ti ke gjitha informacionet, por për ata që janë duke na ndjekur, doja të tekstoja vetëm disa gjëra. Ajo plotson kërkesat ambicioze teknologjike, është 47 metra e gjatë, 55 metra e lartë, është projektuar për të kombinuar aksesin dhe respektin për mjedisin, dhe për këtë do të flasim nga fundi i intervistës, sepse është përmbyllja. A është e vërtet që mirëpret deri në 2000 persona? Kjo Anie? Është e vërtet. Është një ndër katamaranët më të mëdhenj në botë. Si është konceptuar hapësira? A ke vizituar ti? Momentalisht akoma, okay. Unë momentalisht akoma nuk e kam vizituar, por mezi pres ta vizitoj. Dhe ma merr mendja që unë do të jem aty dhe ndoshta zbuloj gjëra dhe unë vetë. Po patjetër, për sa kohë shkon koha me gazetarët dhe me median. Por jo, nuk e kam vizituar, ama e kam parë në foto, dhe nëse arrin të më japi një ndjesi madhështie që nga fotot, që të gjithë e din fotoja nuk krahasohet me jetën reale, ma merr mendja që në jetën reale do më impresionoj goxha shumë. Tani ti Anien se ke parë, por besoj gjithë programin Dita ditës të Anies Muze i je shumë në brendësi. Dhe përvojat, me sa informacion mora unë, janë gjithë përfshirëse. Absolutisht. Çfarë do të shikoj nga afër publiku aty? Publiku çfarë nuk do të shikoj nga afër. Pra gjithë ideja është që programi, ose më saktë festivali Art Explore, pra jo fondacioni, por festivali që ndodh në Durrës, dy ka nisma kryesore. E para është sigurisht ndërgjegjësimi mjedisor, për cilin do flasim në fund, dhe nisma tjetër, ose më saktë mesazhi më i madh dhe më i fortë është pikërisht gjithëpërfshirja e audiencës, gjithëpërfshirja e publikut. Pra nuk është një festival elitist, i cili të thotë ty nëse ti nuk ke parë një ekspozitë më parë në jetën tënde nuk mund të hysh. Përkundrazi, të fton dhe si të thuash të ngacmon atë interesin për të bërë pjesë e tij. E para është falas. Pra nuk ka nevojë. Është një aktivitet me një program 12 ditor, pra data e mbylljes nuk është me 21 prill, por është 22 prill. Okay. Ishte një lapsus i imi apo? Jo, përkundrazi, në fillim është lançuar 21 prill, por ka pasur një zgjatje programi dhe përfundon në datën 22 prill, pra janë 12 ditë me aktivitete, me ditë të ngjeshura. Programi mund të lexohet dhe është i aksesueshëm për çdo njeri që i intereson të shohë se çfarë ndodh përgjatë ditëve në faqen zyrtare të festivalit. Për ti thjesht shkon në website-in zyrtar dhe aty ke programin dhe të gjitha mënyrat se si mund të bëhesh pjesë e festivalit. Por siç po thua, është një festival falas, është një festival i cili ka 3 ekspozita kryesore, më saktë ka 2 ekspozita kryesore, të cilat ka nevojë për një rezervim paraprak. Dhe rezervimi është falas, thjesht duke qenë se numri është i limituar në hapësirë. Po, dhe kjo e kuptueshme.
e kuptueshme, ti thjesht rezervon që të bëhesh pjesë në thonjza, por dhe nëse nuk rezervon, mjafton të vish në port dhe akomodohesh shumë lehtë. Dhe rezervimi i tretë është për workshopet, për këto punëtoritë që do të bëhen me artist, por nuk janë vetëm për artin, ka dhe punëtori me ushqimin, ka dhe punëtori për fëmijët. Gjithnjë brenda hapësirës së brenda hapësirës së po. Jo, brenda hapësirës së portit. Pra Ania është një ekspozit më veta. Pra është një eksperiencë më vete, një botë më veta. Okej, se dhe kjo duhet sqaruar, po. Kalata e portit, pra gjitha hapësirat, pavionet që janë jashtë Anijes, të gjitha këto janë pjesë e një fshati turistik, kemi menduar ne ta quajmë, sepse ta hapësira është goxha e madhe dhe të gjitha pavionet dhe ato stopimet, ndalimet e vogla janë të shumta. Që kështu është diçka shumë e bukur dhe siç po thash shumë gjithëpërfshirëse. Tani do doja të më flisje pak edhe për një ekspozitë veçantë që vjen në bashkëpunim me Muzeun e Louvrit. Muzeun e Louvrit, absolutisht. Është një nga pikat që për mendimin tim ka tërhequr më shumë dhe audiencën dhe e ka ngacmuar jashtëzakonisht shumë dhe ka ngjallur interes, sepse e bukura është që nëse ti nuk ke mundësi të shkosh në Louvre, ja ku vjen Louvri tek ty. Unë personalisht kam qenë në Paris dhe kur kam parë radhën e Muzeut të Louvrit, kam thënë ndoshta një herë tjetër. Dhe ja ku vjen Louvri tek unë, në mënyrën më të bukur të mundshme, në një ekspozit sa teknologjike, aq dhe ty të vjen si ajo ekspozita klasike në të cilën ti ulesh dhe merr kohën tënde me veprën, dhe është një ekspozit e cila udhton me Art Explorer në çfarë do lloj ndalese. Pra nuk është se është enkas për ne, apo do ishte enkas për Venecian, apo do ishte enkas për Malagën, apo për Francën. Dhe është diçka shumë e bukur. Tani, përveç kësaj, në gjithë atë përshkrimin që bëhet për publikun që do të shkojë tek ekspozita në fjalë, një moment tjetër interesant i gjithë këtij festivali është edhe përvoja zanore, është i quajtur udhëtimi zanor i Mesdheut. Si e përjeton publiku këtë gjë, këtë pikë të Unë kam parë disa festivalit. Unë kam parë disa sekuenca të vogla dhe nëse mund të ndaj diçka me ju, për shembull, vepra e artistes Bora Baboçi ka një lidhje shumë të madhe me anën e audios. Pra, përpos pjesës vizive, ka një lidhje jashtëzakonisht madhe me anën e audios. Thëm kjo, janë këto ngacmimet artistike që synojnë të zgjojnë të gjitha shqisat tek publiku dhe tek audienca. Dhe flasim për një hapësirë masive, flasim për një hapësirë në të cilën ti nuk e imbuluar, pra je në port, ke vetëm ujin dhe ajrin që të rrethon. Dhe çfarë do lloj mundësie që artistët kanë për të bërë ty të ndjesh nëpërmjet shqisave diçka tjetër, e bëjnë. Prandaj është një eksperiencë dhe për mendimin tim është një përvojë e cila të përfshin ty në të gjithë atë qenien tënde që ti je dhe që ekziston në këtë hapësirë dhe në këtë botë. Do të ketë kufje besoj. Pa u bërë shumë i thellë, është thjesht diçka që ty të bën të duash të jesh i fëmendshëm si nga ana vizuale, por ashtu edhe nga ana e dëgjimit, për çfarë je duke dëgjuar në ato momente. Tani, një tjetër pikë e rëndësishme e programit dhe gjithë festivalit është edhe përvoja e realitetit virtual rreth Mesdheut, mrekullitë e Mesdheut, ku preken Athina, Aleksandria dhe Venecia. Venecia është, Venecia. Është shumë e vërtet. Është një ekspozitë jashtëzakonisht shumë e bukur dhe kjo, që duhet vizituar me do e mos, dhe e bukura është, ose më saktë, ajo që është dhe tema më e rëndësishme e diskutimit është pikërisht këndërthurja e teknologjisë me artin. Dhe kur flitet për qytetërime, për qytete të cilat ka një histori të lashtë. Pikërisht. Thënë kjo, ka shumë njerëz në fakt të cilët janë shumë skeptik për artin digital, se sa digital mund të jetë arti në vetvete, dhe a quhet arti digital art, dhe shërbejnë në këto momente për të bërë ty të kuptosh që në kohën në të cilën ne po jetojmë, fatkeqësisht apo fatmirësisht, ky është një mendim shumë subjektiv, arti digital është arti digital është një eksperiencë më vete, arti digital të çon ty në një kohë në të cilën ne s'kemi qenë, ndoshta as para artit tan nuk kanë qenë, dhe ti bëhesh pjesë e një bote të cilën nuk do arrije ta jetoje, duke e përjetuar në mënyrën më reale të mundshme. Se më dole këtu, tani aty mund vi çdo kush apo jo?
Dhe kjo është një mundësi shumë e mirë edhe për fëmijët. Absolutisht, po. Po aktivitete dedikuar fëmijëve? Ka pafund, ka punëtori, ka hapësira që i dedikohen fëmijëve, shumica e aktiviteteve të gjitha janë children friendly. Pra janë të dedikuara si për fëmijët, ashtu të dedikuara edhe për zonjat apo zotrin të një moshe madhore. Një gjë tjetër që dua të përmend që unë e gjej shumë të rëndësishme është që të gjitha hapësirat e festivalit janë të aksesueshme dhe nga njerëz me aftësi të kufizuara. Pra kanë rampa, ka siguri në çdo cep të festivalit, ndaj gjithëpërfshirja, kur e them gjithëpërfshirje, e kam me të vërtet gjithëpërfshirja, dhe kjo është diçka për mendimin tim shumë e bukur. Dhe kur unë jam bashkuar dhe jam bërë pjesë e stafit organizativ, një nga pyetjet e para ka qenë pikërisht kjo, po do jetë accessible? Dhe kur më është thënë që po, më është bërë jashtëzakonisht shumë qefi. Okej. Po ndonjë rregull të veçantë për ato që hyn brenda në anije se rregull të veçantë. Rregullat asun si di me të drejtën. Me taka për shembull. Po tani neve nuk kemi kundër elegancës, nëse një zonjë me taka dëshiron me taka është e mirë. Ka janë disa rregulla të cilat janë pjesë e website-it zyrtar, që më shumë se sa rregulla në veshje janë ndoshta rregulla në sjellje, pra nëse se ka një gjë, fëmijët janë shumë interesante, kur janë jashtë kur janë jashtë nuk bëjnë zhurmë, kur janë brenda bëjnë shumë zhurmë, por janë këto rregullat bazike që ti ke në çdo ekspozitë dhe në çdo muze. Okej. Që siç i ka audiencë ashtu i ka dhe stafin fund të ditës. Patjetër. Tani Art Explora, siç e cekëm pak, angazhohet edhe për një qasje të qëndrueshme mjedisore, si në programin e saj, ashtu dhe në organizimin e aktiviteteve të saj. Dhe kjo është përqendruar edhe në Ocean Weeks. Organizohen në çdo qytet pritës të festivalit. Çfarë do të ketë kjo Ocean Weeks në Durrës? Ka një gjë, unë siç e përmenda që në fillim, është një mesazh thelbësor i Art Explorers, dëshira për të ndërgjegjësuar njerëzit lidhur me mjedisin dhe specifikisht ujërat, pra për të thënë të gjitha ujërat e mesdheut. Duke menduar pak për këtë dhe se si unë e kam interpretuar me veten time, ne shpeshherë gjërat që i kemi patur për një kohë shumë gjatë, që i kemi patur që në gjenezën tonë, i marrim për të mirë qëna. Dhe këtë fare mirë, dhe po të pyesësh banorët e Durrësit, mund të ketë njerëz të cilët janë të një moshe të caktuar, që janë rritur me një bregdet të virgjër, me një natyrë të virgjër, dhe më pas e kanë parë Durrësin të shndrohet në qytetin që është shndruar sot. Mirë keq, po prap dalim tek pjesa subjektive e diskutimit. Dhe më shumë se sa për të folur për historinë e tij, ti ke mesazhin dhe arrin të kuptosh që ndoshta me të gjitha fenomenet klimaterike që janë duke ndodhur në ditët e sotme të frikshme, duhet të thënë. Në rang global. Në rang global, pikërisht mund të ndodhi që këtë detin që e ke sot, ky det mund të pësoj një regres dhe hajde ti ta menaxhosh. Pra ka një farë dëshirë për të ndërgjegjësuar njerëzit që me të vërtet, kjo shpreha shumë klishe, por shumë e vërtet, me të vërtet kujdesi fillon nga ne vetë, të parët. Pra ti nuk mund të thjesht të rish duar kryqe dhe të thuash çfarë do bëhet për këtë gjë. Dhe Art Explora në të gjitha vendet që udhton, prandaj dhe ekspozitat prekin këto bregdete, prekin këto ujëra, të bëjnë pjesë të tyre, është pikërisht që ti të kuptosh vlerën që ato kanë në fund të ditës dhe se sa e rëndësishme është t'i mbrojmë. Përpos kësaj, në të gjitha portet që Art Explora udhton, janë porte me rëndësi shumë të madhe. Pra janë porte që si rëndësi ashtu kanë dhe histori. Porti Durrësit është një port për cili mund të bëhet një film, pra që nga fillimi i tij deri ditët e sotme, dhe është një zgjedhje e cila sa është logjike, pra është një anije ku do ankorohet në portin më të afërt nga ndalesa e radhës, pra nga ndalesa në të cilën po vjen. Por nga ana tjetër është dhe një zgjedhje interesante sepse mbart historinë, ngjall kuriozitet jo vetëm tek ne, pra populli shqiptar, por ngjall kuriozitet shumë të madh tek turistët dhe tek tuajt, të cilët janë të shumtë, siç ata që jetojnë në Tiranë, gjithashtu ata që jetojnë në Durrës, në Vlorë e të gjitha me radhë. Prandaj është një zgjedhje shumë e bukur për të ndërgjegjësuar, për ndërgjegjësimin për ta lidhur me historinë dhe historinë për ta lidhur me artin dhe me të bukurën. Dhe përveç publikut që mund të aksesojë këtë ekspozitë gjigande, le të themi, këtë festival. Vërtet gjigande.
më vjen shumë mirë edhe për artistët e rinj, të cilët do të kenë mundësi të njohin në një dimension tjetër atë çfarë sjellin dhe artistët ndërkombëtar në një mënyrë shumë interesante, siç është kjo e Anies Muze në portin e Durrësit dhe të gjithë koncepti të Art Explora, kryerjes së vërtetës. Kjo është jashtëzakonisht e vërtet. Pra ka një mori artistësh të rinj, të cilët në mos nuk janë audiencë dhe fare mirë mund të takojnë artistët, bëhen pjesë e punëtorive të tyre, pra workshopet e tyre, janë pjesëmarrës. Ka një numër relativisht konsiderueshëm artistësh të rinj. Dhe një nga gjërat që unë kam përfolur më shumë në diskutimet e mia me kolegë të tjerë, me media në gjitha më radh, ka qenë pikërisht kjo. Pra mua më bëhet qefi që në 5 vjeçarin e fundit po themi, janë krijuar mundësitë që artistët e rinj ta proklamojnë punën e tyre në mënyrën e duhur me standarde ndërkombëtare. Dhe për këtë gjë më bëhet jashtëzakonisht shumë qefi dhe kanë vepra goxha interesante dhe ata vet në këtë festival. Destinacioni i radhës? Destinacioni i radhës është Franca. Okej. Dhe më e bukur ka qenë fakti që për vitin 2025 projektin e nis Shqipëria dhe më pas kthehet në Francë. Pra nis Shqipëria me 2 nisma, 12 ditë dhe pastaj rikthehet në vendin në të cilin ka lindur si ide. Prandaj në vetvete me të vërtet mund ta konsiderojmë një nder deri diku. Ju urojmë shumë suksese dhe ju me gjithë angazhimin. Kaq ishte, nëse ke diçka tjetër për të shtuar. Po, dua të shtoj vetëm diçka që nata hapse e festivalit do të jetë një festë e madhe për të gjithë. Fillon aktiviteti nga ora 5:30 dhe vazhdon deri në orët e vona të natës, duhet të thënë. Pra do e presim gjithë mëngjesin bashkë në portin e Durrësit me performanca nga Elsa Lila, artiste e mirënjohur, e cila do të bëjë një koncert, me thënë të drejtën, në port dhe më pas me 2 DJ jashtëzakonisht shumë të njohur, Oda Haliti, një DJ siç e përmenda kosovare, e cila ka luajtur në Berlin e gjitha me radh, dhe Mimi Kolaneci, që është një nga DJ-t e parë të muzikës elektronike. Pra me të vërtetë ditë të them që do të jetë një festë e madhe dhe po nuk erdhe në orën 5, mund të vish në orën 9. Super. Super, Nini, të falenderoj që ishe në studio. Edhe vërtet shumë suksese. Megjithëse keni punë deri në datën 22 kur të mbyllet festivali. Madje dhe mbas 22-shit. Kështu që ju uroj shumë suksese. Për gjithë ju që jeni duke na ndjekur tani, prej datës 10 deri në 22 prill, tek porti i Durrësit është Art Explora Festival, mund të gjeni aty çdo gjë dhe nuk duhet humbur. Do të bëjmë një shkputje dhe rikthehemi sërish në studio.